Në pranit të dukshme të më shumë policve se në seancat e zakonshme, në gjykatën themelore në Prishtinë u bajt seanca gjyqësore ndaj të akuzuarve për vrasjen e politikanit nga veriu i Kosovës Oliver Ivanović para 3 vjetve. U dëgjua dëshmia e dëshmitares Ksenia Bozhović, e cila në kohën e vrasjes së Ivanovićit ishte nën kryetare iniciativës qytetare Liri, Demokraci, Drejtësi, që ishte subjekti kryesor opozitar serb në Mitrovicën e Veriut i themeluar nga vet Oliver Ivanović. Kamerat u lejua në sallë vetëm 10 minuta, ndërsa Gjykatësi Valon Kurtaj kërkoj që dëshmia dëshmitares mos të publikohet si tërsi. Se deklaratat e dëshmitarëve dhe tërsi të dhe nga ashtësime të gjykatë. Janë prezentuar në për media e që bie gjashme regullat e procedurës penale dhe mundësi e ndikimi dhe deklaratat e dëshmitarëve tjerë. Ksenia Bozhović e ka quajtur jo profesionale policinë e Kosovës në rastin e vrasjes së politikanit serb, derisa ka potencuar se më njëherë pas ngjarjes ka shkuar në zyrën e Ivanovićit dhe policët që ishin aty e kishin gënyer duke i thënë se Oliver Ivanovići kishte psuar atak kardiak. Bozhović mes tjera shta se Ivanović kishte pasur kërcënime kohë pas kohë, por nuk e dinte nga kush. Sipas saj, ai kishte kërkuar ndihmë nga organet kompetente të sigurisë. Tom Gashi, avokati i njërit prej të akuzuarve Rade Basara, theksoi se dëshmitarja nuk tha asgjë konkrete, por vetëm shprehu brengën e saj për hetime të bëra. Me siguri që brenga e nejtë gjithë avokatëve është mbajtja në paraburgim me klientave tonë më tepër se 2 vite, por gjykata ka konsideruar se kjo është nevojshme, posaçërisht për shkak se një pjesë e madhe e tyre kanë edhe shtetësi të dyfish, shtetësinë e Serbisë dhe të Kosovës, dhe sipas gjykatës nëse ata lirohen të mbrohen në liri, ata mund të jenë jo të qasshëm. Ndërko, Musa Damati, avokati Silvan Arsović, e cila ishte sekretare në zyrën e Ivanovićit dhe akuzohet se mori pjesë në vrasje, tha se pafajësia klientes do të vërtetohet. Kemi më shumë se 12.000 faqe material voluminoz në këtë çështje dhe në asnjërën prej tyre nuk kemi prova të cilat direkt apo indirekt mund të inkriminojnë klientën time dhe mund të krijojnë elementet e anatomisë së veprës penale për të cilën ajo akuzohet. Oliver Ivanović u vra me 16 janar 2018 me 6 shtëna në shpinë për para zyrës e partisë së tij në Mitrovicën e Veriut. Procesi gjykimit për këtë rast vazhdon edhe nesër, ku do të dëgjohet një tjetër dëshmitar.